Ne dim që ju, direkt mbas ndeshjes, keni pasur dyshime për këtë ndeshje, ju personalisht jeni shprehur që diçka nuk shkon ke Tirana Byles. Ç'ne kem dyshim qëndrimi nga ne juaj? Ja, t'ju a them, zoti Manushi. Lutem. T'ju a them. Më lejoni t'ju a them, shikoni, më vjen keq që edhe juve që jeni gazetar, të cilët të më thonë në gjitha ndeshjet, transmeton ndeshjet direkte, pra nga Supersporti apo shihet nga shumë e tjerë. Si ka mundësi që unë jam fotografuar duke u lëritur në stadium, që nuk ka ndodhur që nga 2004 që unë jam donator apo presidenti i klubit. Kam u lëritur me zë, mbi 6-7 futbollistë duke u bërë si çnjerëzor, më mirë them, duke bërë gjeste mia, duke i bërtitur, duke u lëritur. Si ka mundësi që një gazetar, një person, mos ta thot këtë gjë që Halili për shembull bën tek te, duke u lëritur. Juve po të doni, i keni të gjitha tabulatet. Po të doj prekuria, po të doj shteti, policia, federata, kush të doj, që janë në dispozicion. Shikoni me një tabulatet e njerëzve. Shkoni shikoni kamerët. Nëse kamerët janë zhdukur, shkoni me një që nga hyrje të rrugës, kush ka ardhur, kush ka hyrë. Zoti Alili, opinioni sportiv në këtë vend e njeh aq shumë personin tuaj, sa që ne kur flasim për gjërat pa ishme futbollin ton, patjetër nuk ka të bëjë me ju. Mund të jenë element brenda skuadrës tuaj mbi cilët ju nuk keni kontroll, por asnjëherë dhe në asnjë çast procesi sportiv apo opinioni sportiv ka folur që zoti Alili është marrë me gjë. Ju jeni 2 dekada gati në këtë biznes e futbollit dhe ne e dim si jeni ju. Dhe ju e dini opinionin ton. Por juve në këtë lidhje telefonike, ju lutem, na mirë kuptoni dhe pranoni çik bashkë bizedim. Përmendet Sinematin dhe Tan Hoxhën në një kontekst të padrejtë. Gëzimi nuk është një zë i shkëputur, është vetë zëri i procesit sportiv dhe e ke keq kuptuar. Lutem Gëzim. Dgjoj, zoti Alili. Me që thoni që unë pas kaminat, në më thënë, nga federata dhe idhem këtë Tirana. A nuk ishit vetë juve që dorit në deklarat, edhe thatë që u prish basti? A thatë vetë juve, u prish basti? Edhe unë nuk kam fituar as një kokër leku. A e thatë të dyja këto shpreje? Jo, unë atë dite, Gzim, unë atë dite nuk kam thënë është prisur basti. Unë e kam të gjithë të filmuar, të incizuar gjithë bisedën time në makinë duke hecur. Ma kanë filmuar 20.000. Dhe unë sot po e them këtë, Më kanë ardhur dhe kam thënë që kjo nuk ka qenë kjo ndeshje, më ndeshje të vend për gjithmonë, ju keni thonë para pak kohë, ndeshje që vend të gjitha në përpaste. Por, unë kanë thënë që ndeshja ka qenë me 4 plus skudion e tjera me shumë gola. Dhe janë shkatruar bastet. Janë shkatruar dhe kam mësuar humbje. Pra kanë fitu kompanitë dhe kanë humbje. Zoti Aliri, të bëj një pyetje. Pse ta shkatrojnë bastet nëpërmjet vazhdimit lojës? Pse kjo lojë mos bëhej fare? Federata thua atij që ka sa bërë punë të mirë, të ndalonte këtë ndeshje, kishte sinjale dhe sot pretendon që ka bërë demarshe, është futur brenda ndeshje, por nuk i ka marrë dot frenat e lojës në dorë. Bllokohet këtë ndeshje, mos thuhet fare. Më mirë mos ndodhi se të ndodhi. Jo. Gzim, ekipi ka reflektuar me ndërhyrjet që unë kam bërë tash edhe njerë. Po të toni ju a përmend me emra, po shikoni se mund të keni kamera. Shikoni sepse njerëzit të cilët duan të bëjnë pis futbollin shqiptar, apo siç ka, domethënë gjërat të tjera që ndodhin në Shqipëri, nuk ka gjë që nuk kapet, nuk ka gjë. Unë them që Federata Shqiptare e Futbollit ka ndërhyrë, sepse domethënë ne kemi telefonatë që kanë thonë kjo është diçka që ato kanë pa ndoshta, kanë grupe që kanë pa kotimet që bëhen ose vendosen e kështu. Dhe mbas kësaj gjëje, unë kam bërë takimin me lojtarët, ku kam filluar dhe kam thënë do ta vazhdoj me njëri tjetër. Çfarë ndodh? Por po e them, këtë nuk e fal. Kam uluritur 25 minuta, kam vazhduar duke marrë skuadrën dhe skuadra reflektoi, skuadra mbrojti që mos hajë gola, skuadra të shënoi gol dhe gjithë kjo gjë domethënë është punuar. Pra, e dëgjova profesor Kabën me shumë vëmendje, me shumë respekt, janë gjërat që në Shqipëri edhe kanë ndodhur. Unë e di që këto kanë shkuar drejt zhdukjes, po punohet shumë dhe po shkojnë drejt zhdukjes. Tani më vjen keq që ne u përfshim në këtë gjë, e bëra vetë unë,
komunikimin në media, sepse edhe nga gjakënzetësia, edhe nga mërzitësia e bëra, po edhe nga e treta ime thash, inshallah do tali këtë drejt, po mua më kanë thënë që koeficienti ka qenë i tmerrshëm dhe i frikshëm. Le të lëm kompetentët që të merren me çështjen e koeficientit, do t'ja lidhësh. Është shumë e qartë kjo që sapo